Do të flasim diçka në lidhje me thyrjen e dritës. A keni menduar ndonjëherë pse ylberi duket si hark i rrethit dhe me shumë ngjyra? Pse fundi i enës me ujë duket më i cekt për brenda se ç'është? Pse luga në gotë me ujë duket e thyer? E shumë pyetje të tjera. Rrezet e dritës duke kaluar nga një mjedis në tjetrin, ato thyhen, përveç nëse bien pingull bi si përfaqen që ndonë dy mjedise. Të dërgojmë një rreze drite mbi një si përfaqe, që ndonë dy lëndë të ndryshme, për shembull, ajër dhe qelqë. Rrezja rënëse, kur bie në kufirin e ndarjes e këtyre dy lëndëve, e ndryshon drejtimin e vetë, për shembull si kurse në këto dy figura. Ky ndryshim i drejtimit të dritës, kur ajo kalon nga një mjedis i tejdukshëm në mjedisin tjetër, po ashtu të tejdukshëm, quhet thyrje e dritës. Bie pyetja se si dhe pse thehet drita. Të shoqërojmë një kalimin e dritës prej një mjedisi më të rrallë në një mjedis më të dendur, për shembull nga ajri në ujë. Rrezja e dritës që vjen nga ajri dhe formon këndin alfa me normalen, pra kemi tërhjek një farë vije të drejt pingull mbi rrafshin e takimit mes dy mjediseve, kjo rreze, kur takohet, pra me sipërfaqen takuese, kur bie në sipërfaqen takuese, kur kalon në mjedisin tjetër, do të afrohet normales. Që të dy këto mjedise janë mjedise transparente, pra të tejdukshme, edhe mui me thonë që janë ajri është optikisht më i rrallë se sa uji. Uji pra është optikisht më i dendur se sa ajri. Po shofim që këndi i rënjes alfa është më i madh se këndi i thyrjes beta. Arsyeja pse ndodhë kështu është sepse shpejtësia e dritës në për ajrë është më e madhe se sa shpejtësia e dritës në për ujë. Të shofim tashti rastin e kundërt. Pra, kur drita kalon prej një mjedisi optikisht më të dendur, siç është uji për shembull ose qelqi apo çfarëdo mjedisi tjetër qoftë, në këtë rast po morrim ujin, prej ujit kalon në ajër. Kemi me pa që rrezja e dritës do t'i largohet normales, që do më thonë se këndi i rënjes alfa është më i vogël se sa këndi i thyrjes beta. Kjo ndodh sepse shpejtësia e dritës në ajër është më e madhe se sa shpejtësia e dritës në ujë. Tash po vendosim mjediset kësisoji. Pra kemi dy sipërfaqe takuese ku rrezja e dritës kalon nga ajri në ujë dhe nga uji prapë në ajër. Drita laserike kur po bie në ujë në sipërfaqen takuese në mes ajrit dhe ujit, sikurse në figurën e parë që e shpjeguam, pra i afrohet normales. Këndi beta është më i vogël se këndi alfa, pra këndi i thyrjes më i vogël se këndi i rënjes. Tash, kjo rreze po kalon në sipërfaqen tjetër takuese me ajrin. Atëherë, kur e ndron mjedisin, prap do t'i largohet normales. Çka do me thonë se këndi i thyrjes tash në këtë rast është më i madh se sa këndi i rënjes. Por, këto dy kënde janë të barabarta nërmje vetit, sepse edhe në këto dy normale janë paralele nërmje vetit. Por, edhe këndi alfa me këndin alfa prin janë të barabart nërmje vetit. Në qovë se vendosim syrin këto dhe shiqojmë, ne nuk kemi me pa dritën e laserit, ka, po kemi me pa në këtë drejtim. Do të na duket që drita laserit po vije nga këto dikon, pra në këtë drejtim. Tash do të shofim disa shembuj. Që të dyja këto raste, pra që i patëm, pra mund të paraqesim me anën e kësaj figure. Pra, në këtë figurë mund të përshkruani rrugën që kalon rrezja e dritës kur ajo kalon nga ajri në ujë dhe nga ujri në ajër. Për shembull, në këtë figurë është vendosur në një far enë me ujë, një far pasqyrje. Edhe po shofim që rrezja e dritës
Kur po, bien në sipërfaqen takuese, po i afrohet normales edhe po bien këtë pikë. Po tashti, kjo është reflektu si pas ligjit të reflektimit, pra këndi reflektimit është i njejtë me këndin e rënjes këtu, edhe rrezja e cila po reflektohet, tash po e në rënë mjedisin, pra po kalon prej ujit në ajer, duke ju larguar normales. Shembull tjetër kemi edhe në qoftë se kemi një lugë apo një lapse, vendosim në një gotë me ujë, kemi me pasë lapsi do të na duket sikur me qenë i thyrë në vendin ku jenë takuar dy mjediset transparente me dendësi të ndryshme optike. Apo, kur shiqojmë fundin e enës, neve do të na duket se fundi i enës është më nalt se sa që është në realitet. Pra do të na duket që ena është me ujë më cekt. Në qoftë se vendosim një monedhë kësisojë si në këtë figurë, do të na duket që monedha është më nalt. Pra, sepse rrezja e dritës pra do të thehet, pra kur rrezja e dritës bie mbi sipërfaqet ujit thehet duke ju afruar normales, ndërsa kur reflektohet dhe del nga sipërfaqja e ujit, pra del nga uji, kalon në ajër, do t'i largohet normales edhe ne, pra do të na duket që kjo monedhë është më afër se sa që është në realitet. Apo një peshkatar i cili don të peshkon peshk, shohim që ai duhet të di se peshku në realitet është më poshtë se sa në dukje. Këti do t'i duket që peshku është këtu, po ai duhet të merr në shenjë dikun më poshtë sepse në realitet peshku është më poshtë se sa në vendin ku po duket. Përmes këtij simulimi ne do të demonstrojmë thyrjen e dritës. Këtu kemi një laser, ndërsa këtu kemi dy mjedise. Mjedisin e parë mund ta zgjedhim ujë, qelç apo ajër, ne po e zgjedhim për momentin ajër, ndërsa mjedisin e dytë po e zgjedhim ujin. Ajri ka indeksin e thyrjes 1, pra ngjajshëm me vakumin, sepse edhe drita lëviz me shpejtësi të përafërt me shpejtësinë e dritës në vakum, pra edhe në ajër. Ndërsa indeksi i thyrjes për ujin është 1.33, do të thonë drita në për ujë lëviz më ngadalë. Të dy mjediset janë mjedise transparente, pra optike transparente. Edhe mjedisin e parë mujmë me thonë që drita lëviz pothuajse pa pengesa, ndërsa mjedisi i dytë është më i dendur optikisht se sa mjedisi i parë, se sa ajri. Këtu kemi vendosë në mes të dy mjediseve pingull mbi rrafshin e takimit, një normale, edhe rrezja e dritës së laserit, që është një ngjyrë, pra kemi zgjedhë ngjyrën e kuqe, ne mundemi me zgjedh çfarë do ngjyre që dëshirojmë. Sipas ligjit të reflektimit, pra këndi i rënjes me këndin e reflektimit janë të barabartë, po shohim këtu kemi 45 shkallë dhe këtu 45, ndërsa rrezja e cila po kalon në mjedisin e dytë transparent, pra në përujë, po i afrohet normales, pra po formon një farkëndi më të vogël se sa 45 shkallë. Pra kemi 32 shkallë. Ne mundemi me vendosë edhe kënd matë edhe me matë vetë, në qoftë se nuk i kemi të dhënat për këndet, po këte mund të bëjmë një të gatshme. Për shembol, në qoftë se duam që të formojmë një kënd të rënjes tjetër, matë ngusht, për shembol 25.5 shkallë, prap po shofim që këndi thyrjes është pra ma i vogël se sa këndi i rënjes. Penrojmë, po shkojmë një kënd më të madhë, 70.3 shkallë, prap kemi kënd më të vogël të thyrjes 44.9 shkallë, pra rrezja e cila kalon prej një mjedisi në mjedisin tjetër, ajo do të thehet. Kur kalon prej një mjedisi më të rrallë në një më të dendur,
rrezja në mjedisin e dendun, ka me ju afrua normales. Tash po shkojmë, po e ndrojmë këndin edhe njëherë, për shembull, po shkojmë në 45 shkallë dhe pejlon kështu. Por po i ndrojmë mjediset. Në mjedisin e parë po vendosim ujë, po shifni ujë, ujë. Rrezja nuk ka me u thyë, sepse kemi mjediset e njëjta. Ndërsa mjedisin e dytë po vendosim një farë gaz, pra si ajri, në, që ka dëndësinë optike, pra më të vogël se sa të ujit. Po shohim që rrezja e cila ka rënë nën këndin prej 45.1 shkallëve që ka formuar me normalin, kur ka lënë prej mjedisit më të dendun në mjedisin më të rrallë, rrezja po i largohet normales. Pra kemi 62.0, pra 62 shkallë. Në qoftë se ndrojmë mjediset të dyjat, po shkojmë, po e bëjmë këte qelç, pra një mjedis edhe ma të dendun se sa ishte uje, po shifni që rrezja ka me ju largu më tepër normales, kur kalon në mjedis si ajri. Po e ndrojmë mjedisin edhe mjedisi i dytë le të jetë ujë, këndirën një spra 45 shkallë, këtu këndi i thyrjes 53.2 shkallë, që do me thonë se këndi i thyrjes në një mjedis më të rrallë është më i madhë se sa këndi i rënjes, pra në mjedisin më të dendur. Vlen që ta matim edhe shpejtësinë e dritës, sepse arsyeja pse ndrën, pse thehet rrezja, është ndrimi i shpejtësisë së dritës. Për shembull, këtu kemi shpejtësinë e dritës në përqelç 0.66 të shpejtësisë së dritës në vakum. Pra, shpejtësia dritës në vakum është 300.000 km për sekund herë 0.66. Ndërsa këtu kemi 0.75. Do me thonë këtu është shpejtësia më e madhe se sa në këtë mjedis. Kthehemi edhe njëherë si kemi qenë më herët, pra patëm shpejtësia e dritës tash të shohim në ajër, gati sa shpejtësia e dritës në vakum, pra një shpejtësi e dritës në vakum, njëri 300.000 km për sekund, e ndërsa në ujë e patëm 0.75 herë shpejtësia e dritës, që do me thonë se shpejtësia në ujë është me vogël se sa shpejtësia në ajër. Po e ndrojmë, po marrëm qelç. Shpejtësia e dritës në qelç 0.67, në ujë 0.75. Çka do të thonë se shpejtësia e dritës në ujë është më e madhe se sa shpejtësia e dritës në qelç. Pra, kjo është arsyeja pse drita thehet kur ka lënë prej një mjedisi në tjetrin, pra kur e ndrën mjedisin. Kemi pas në fillim të projektit edhe pyetjen pse e shohim ilberin me ngjyra, atëherë do ta bëjmë edhe këtë ushtrim. Po e marrim një prizëm, edhe dritën e laserit, nuk po e marrim një ngjyrshe, po e marrim një dritë të bardhë, shumë ngjyrshe. Drita e diellit është shumë ngjyrshe, si me qenë dritë e diellit. Shifni pra, kur ka lënë drita në për këtë prizmë, thehet dy herë, edhe ndrën këtu shpejtësin, shpejtësin e ka shumë matë vogël se sa në ajer, edhe po fitohet një dritë shumë ngjyrshe, shtatë ngjyrat e ylberit. Kjo quhet zbërthim i dritës së bardhë në ngjyrë, në pjesë të ngjyrave, pra në dritë polikromatike, pra ishte polikromatike, tash secila ngjyrë është monokromatike, pra një ngjyrshe. Të njëjtën gjë mund me bë edhe përmes të me simuluar si me qenë pika të shiut. Po marrëm ca sfera e të cilat kishin mujt me na lujtë rolin e
fikave të shiut, po këto jenë qelqet, na po morëm ujë. Edhe drita është e barë, si kurse drita e dilët. Po shifni se... Pra, po shifni që është fitohen ngjyrat e ylberit, pra shtatë ngjyrat e ylberit. Kështu ju mundeni me vazhdue edhe derisa e formoni një figurë, pra si kurse të dritës e cila paraqitet pas rënjes së shiut. Arsyeja, thamë më herët, pse drita thehet kur e ndrën mjedisin, pra kur kalon prej një mjedisi në mjedisin tjetër me densi të ndryshme optike, thamë që është ndrimi i shpejtësisë së saj, pra sepse shpejtësia e dritës në mjedis më të rrallë është më e madhe se sa shpejtësia në një mjedis më të dendun. Prandaj, jo në të gjitha materialet thehet drita njësoj. Prandaj, secili material e ka një vlerë të vetën të thyrjes, të cilin do ta quajmë indeks i thyrjes. Në qoftë se kemi rrezën e dritës që kalon prej boshllëku, vakumi, në një mjedis tjetër transparent, si që është uji, apo qelqi, apo diamanti, apo qëfar do qoftë, dhe e pjestojmë shpejtësit e dritës në vakum, si kurse në këtë rast C, thyë për shpejtësin e dritës në mjedisin që në të cilin ka rënë, fitojmë indeksin e thyrjes që e shënojmë me në, dhe ky quhet indeks absolut i thyrjes. Për shembull, kemi këtu një tabelë ku tregohet që ajri ka indeksin e thyrjes 1, sikurse në vakum, pra sepse shpejtësia e dritës në vakum thyë për shpejtësinë e dritës në ajër është parafërsisht në barazim me 1, prandaj është 1. Shpejtësia e dritës në ujë është më e vogël, prandaj kemi fituar vlerën 1.33, pra për ujin indeksi i thyrjes është 1.33, për akull 1.31 e kështu me radhë deri te diamanti, po shohim që është 2.42. Pra, në këtë tabel kemi indeksin më të madh të thyrjes në diamant sepse është trupi më i dendur nga këta trupa transparent që po shihen në këtë rast. Në qoftë se rrezja e dritës kalon nga boshlloku në një mjedis, thamë që ne mund të përcaktojmë indeksin e thyrjes për atë mjedis në qoftë se pjestojmë shpejtësin e dritës në boshllëk me shpejtësin e dritës në mjedis. Si kurse në këto dy raste, për ujin kemi shpejtësia e dritës në boshllëk, thyë për shpejtësin e dritës në mjedis, kur të pjestohen, fitohet indeksi absolut i thyrjes. Po ashtu edhe për qelqin, shpejtësia e dritës në boshllëk, thyë për shpejtësinë e dritës në qelq, u fitua indeksi i thyrjes N2 për qelq. Pra, patëm N1, indeksi absolut i thyrjes për ujë dhe indeksi absolut i thyrjes për qelq. Por, çka do të ndodhë në qoftë se kalon rrezja nga një mjedis në tjetrin, pra për shembull në këtë rast nga uji në qelç. Atëherë do të gjejmë indeksin relativ të thyrjes në mes të ujit dhe qelçit. Ktu kemi krahasimin në mes të shpejtësive të dritës në të dy mjediset. Do të thotë, pjestojmë shpejtësinë vënë të rrezës së dritës që ka kaluar në për ujë, thyë për shpejtësin V2 të rrezës së dritës në për qelq, pra në qoftë se rrezja ka kaluar nga uji në qelq. Kur i pjestojmë këto dy shpejtësi, pra fitojmë indeksin relativ të thyrjes. Në qoftë se në këtë formulën e fundit zëvendësojmë dy formulat e para, atëherë kemë me fitue duke thjeshtue C me C, këtu kemë thys të dy fisht, fitojmë N2 thyë për N1. Edhe shofim që indeksi relativ i thyrjes së dritës mes dy mjediseve, përveç që është raport i
shpejtësive në të 2020, kë është edhe raport i shdrejt i indekseve të thyrjes, indekseve absolute të thyrjes për ato dy mjedise. Pra nga formula e fundit, po shohim që shpejtësia me indeksin e thyrjes është në raport të shdrejt. Tash kemi një detyrë. Duhet të llogaritim shpejtësinë e dritës në ajër edhe në qelç. Tham, indeksi i thyrjes, pra indeksi absolut, ishte shpejtësia në vakum, thyje për shpejtësia në mjedis. Për ajër po e shenoj me vëni. Atëherë, për ajër tham ma herët që indeksi thyrjes është një, shpejtësia dritës në vakum 300.000 km për sekund, pjestojmë, pra kemë zavendësu, pjestojmë, fitojmë 300.000 km për sekund shpejtësia dritës në ajër. Tash të shiqojmë në qelç. Për qelç kemi indeksi thyrjes së qelçit N2, po e shenojmë, barazim me C, shpejtësia dritës në vakum, thyje për shpejtësinë e dritës në përqelç V2. Po zavendësojmë për V1, që ishte shpejtësia dritës në vakum ose në ajër, ishte barabartë, pra 300.000 km për sekund, thyje për indeksin absolut të thyrjes të qelçit 1.5, edhe kur ti pjestojmë këta dy numra, kemi me fitu 200.000 km për sekund. Detyrat e ngjashme mund të zhvilloni pra dhe vetë të gjeni shpejtësit në përmjedise, indekset në përmjedise të ndryshme shpejtësit, po edhe indekset relative. Ja disa prova të cilat është mirë t'i provosh edhe vetë, për shembull në këtë gotë me ujë jenë të vizatuara dy figura, figurat s'ka nevoj me qenë simetrike për me u dukë më mirë, mundët me qenë një shigjeta po qëfar do qoftë tjetër, kur të mbushni me ujë, pra e ndërën drejtimin, keni me treguar pse. Ose në këtë figurë po shohim një shkop e cili është i futur në dy lëngje të ndryshme, për shembull ujë dhe vaj, po shihet që është në dy vendet i duket që është si me qenë i thyrë. Pse duket kështu? Do të përgjigjeni. Apo këtu keni një enë e vogël, ju mundini me marë dy gota, një matë vogël, një matë madhe, edhe njëna e mbushën me vaj, e tjetra e mbushën me uj, kur këte, po tjetra e mbushën me uj, e si pri ka vaj, se vaj është pra me i letë dhe rrinë bi si përfaqet ujet, këtu pra në këtë pjesë nuk po e shofim enën e vogël. Pra pse nuk po e shofin, ju du të përgjigjeni po ashtu. Po ashtu edhe këtë demonstrim mund të bëni në shtëpi. Këtu po demonstrohet thyrja e dritës kur drita e laserit po kalon nga ajri në ujë. Në këtë ujë mjafton ju me qit 2-3 pika qumësht edhe uje fiton edhe mund të qëndroj ende transparent, po mund të duket pra drita e laserit në për te. Po e shikni në një moment kur po e mban vertikalisht, pingull në bisi përfaqen takuese, drita pra nuk po thehet. Edhe figura e fundit, pra demonstrimi i fundit, po shihni që këtu është po vendoset rrezja laserike në për meron në për këtë vrim, edhe në për këtë vrim po del uji edhe po e bart dritën, e cila nuk o të e bart dritën, po drita po thehet prej pike në pikë, pra edhe po duket sikur me qenë e lakuar.